Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënje për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Hani këto ushqime vetëm për 2 ditë. Dhe thuaj një lam të mirë diabetit, qelizave kanceroze dhe peshës të tepërt. Ju duhet të kushtoni kujdes në veçanti dietës tuaj. Ekspertët thonë që duhet të hani më shumë barishte se sa mishë. Nuk po themi që të bëheni vegetarian, por të jeni të kujdesshëm me dietën tuaj. Të qeni vegetarian nuk është domosdoshmërisht opsioni më i mirë për të gjithë. Pasi 20% prej nesh do të sëmuren nëse ndjekin këtë dietë. Por për një pjesë të konsiderueshme, pra 80% do të ishte mbrojtja më e mirë ndaj sëmundjeve kronike. Një ndryshim i rëndësishëm midis dietave me bazë bimore dhe dietës perëndimore është se ato vazhdimisht demonstrojnë më pak rastet e kancerit. Ulëntimet e publikuara nga mjekët sugjerojnë se kemi nevojë për ushqime të plota nga toka, që sigurojnë antioksidante natyral. Është vlerësuar se 1/3 e të gjitha vdekjeve nga kanceri në Shtetet e Bashkuara mund të ishte parandaluar nëpërmjet një diete me bazë bimore. Ulëntimi i kryer nga Universitetet Shtetërore në SBA studiuan 70.000 pjesëmarrës dhe gjetën raste me numër më të ulur të kancerit te pjesëmarrësit vegetarian kundrejt pjesëmarrësve jo vegetarian. Shkaktari që mendohet se nxit kancerin është mishi. Pse baza bimore është themelore për humbje peshe? Kohët e fundit një studim mbi humbjen e peshës zbuloi se vegetarianët humbin peshë afër 200% më shpejt se grupi i kontrollit. Studimet kanë vlerësuar se mbi 22.8 milion njerëz, 10% e të rriturve amerikan janë vegetarian dhe peshojnë në 3-20% më pak se ngrënësit e rregullt. Për të ulur kolesterolin dhe shanset e përhapjes së sëmundjeve të diabetit, ju sugjerojmë këtë dietë dyditore. Dita e parë, mëngjes, proteina, një banane, 2 lugë gjalpë bajame, supë, thjerza, sallatë dhe kastravec domate. Dreka, sanduiq vegetarian, sallatë me fara kungulli i moll, avokado dhe një banane. Darka, perime të zjera. Dita e dytë, mëngjes, proteina, moll, një filxhan luleshtrydhe dhe një kastravec. Drek, sallatë madhe dhe zarzavate. Fasule të përzjera dhe lakër, pas tërvitjes gjalpë bajameje. Darka, perime, fasule dhe avokado. Sallatë me spinaq, para gjumit, proteina dhe arra.